E capa ekspoziti në atje në Salzburg. E kur u kthye me tha dohet, Mirken kurem, a të shkojmë pak të Martini. Hajde, se më shku shkua. Jem shkua, ti e kem te, e kem pi, e ka, o ke një lik fort. E, a di si ka tha, të lumët ju malësor. E kini ruajt fejnë e Krishtit, edhe dialektin e malësorit. Që është mai vjetri dialekti ngjohen Shqipe, edhe lirë muni me tha se është temeli i ngjohen Shqipe. Martini Camaj, albanolog, profesor doktor, shkrimtar, poet, gjithë që ka duosh i kapa. I kapas. Një është të më ka tha. Mirë kapa. Mua e gjeljosit. Mirë kapa. A manje, kur s'ka me e harrua një ato fjallë? Mos i harrua.